Më fal. Po hajtë se nuk jam unë si tha zdrajk. Po largohesh në atë mënyrë. Zdrajk, edhe është. As nuk e mohoj, bile. Po mu ka për sene pa lidhe pasha zotin po pritoj. Pasha zotin po pritoj, me më pytë si njeri, Benit mos u habite, mos mi ke marrë tesha. Ka për sene pa lidhe. Qysh, Ej, like, qka kom une, jo, për me qitë, për me qartë, po geka, qa po di une? Po ik, alla, ile, ik, ik. Sorry. Fölle me? Dorian. Ka pa mu ma be? Që po? Kuzhinës? Që po që po ti? Ani lapë se nuk i pa, shi s'po të vijën. Po, të shmu shryte une? A? Të shmu shryte une, po? Të shmu shryte Jo, nuk po shkryna kërkon. Okej, Le të më thash. janë ajo që do mu shkry, shkryna të njeri adekuat. Okej, vazhdo. Eh. Se s'më të ba sam për mu shkryte te. Edhe qëtu pjata kush e të i la... Qa kam ba qëtu? Kush e të i la pjatat? Pjatat janë të palara. Erën. Ka dale. More, ti u... Shuj besëmatike. Tash po vjen edhe pule. Tru është më sjell. Shtja jam e zavendëson. Oh my Lutem. Ishtja jam zavendëson. Boll mo. Stop. A ma qite qëta mua? Po. S'po më heket për Thanks, nënë. zamër. E qëta speca me qka janë? Labinot? Labinot! Ah, Po të pës... Gjys, A? gjys, me ongër gishta. Me gjithë. Me ongër gishta. Ishtja jam e zavendëson. Kom rejt kur kom thonë që s'po ma një. A bën pula mjau? Qani ka... Labi ka një qanë të vogël. Benita ka një qanë të vogël. Emrin e ka Bela. B-E-L-A. Emrin e ka Bela. Bela jam. A? A pa fu qep gjithkon noti smunet. A i ke mush, e pse bre Labi ke mush kep? Ku kje ka? Ku ke qitë kep, qëto? Ajo i vjen, Po i ka copë të Si mdoja. dëgjon fjalët e mia dhe i merr për bazë më i Benita. Ti ek, ato i vjen. Pse bën që Mos ka e të kem. qepën? Ja Po hek. thua ashtu ashtu. E mos bëha ëmbu, gë. Qep, shia, Qepa ka një A, mirë. aromë fantastike. Ande shumë. A është mirë? Kush e di? Gjes hygje. Kush? Mëngjes. Gjyki. Kush e di? Edi ja. Gjyki. A dhe specat i ke ba me qepa? A ka marrë do shoqër. buki? Që kapën që të flok. Nuk besoj, jo. Më fal Ardet. Jo, valla, jo, mirë janë këto. Jo, ti jo me marrë speca, po ti me marrë atë longin. Me çka? Me pirun? Po, që do atë kapin prit. Merë Specat speci, janë se o speci ma i miro. Ha, Benita tash që të pëlqen ty specës, do të thonë që të pëlqen secilit. Valla, ma kona speci. E di që ta kona. Si të mos, ato me hopla, oh my god. Alla i muni është sot. Oh, man, man. Keq interpretojnë këtë gjërat. Kush? Ju, Une, ti le hapësirë për keq interpretim, jo une. Samra. Të marrë një gotë. Gjithë kush kupton që ka dënë me kuptu. Fiks, bravo! Se cili e kupton që shdon me e kuptu vetë, që shë nën kupton vetë. Që ashtu që i konvenon. Ti më thanë mirë mëngjesi nuk merrem. Që gjitha ti... Që... Ato? Faleminderit shumë. Lumshin durt. Tung tung, ciao ciao. Natën e mirë. Bravo Noti. A ke qitë qepa jo? Jo. Pse? Po ti, maestro, Toni. Maestro. Mas, Maestro tu hongër, gati e kam mbaru. Gjithmonë vëmendjen në pikë ka Noti. Ai kot se thirri edhe shkurtën. Po qeshe ty a? Jem brana. Po të lon, s'kam s'merrem me ty. Shyqyr. Po le ma. Kush i qiti këto? Shyqyr ajo shyqyr. Mirë tash me bërë Unë jam, ja. Ku, ku fra ftafti? Unë jotja, komentet rujt për vete. Personal branding. Hajna shko natë. Unë mund të marr dikan që ja bën personal branding, 10 herë në muaj. Të ngosh? Te ki kuptu okay. burën e zbulova, ti të po ta rroke ky biznesi ty shumë. Këtë logjike i ka fol. A përshe një ku të fol që njoftohesh edhe mëson sene. Që kjo personal branding o diçka. Pa ke po çdo miliarder ka personal branding. E, po se kemi shpërka e pas të Evelinën? Të lutem, to të të me pastru Sa po të ham? Albas, që t'jo s'ki pastru shumë. Merë. Ti mendon? Okej. Po la, Se ke pas se një person si Din që ke fajnë gjithë këte, mirë. Ja ka bu kontrollën, a? Ja nuk qesi këtë. Inxhinieri vërtet nuk qet këtu. Oh, Inxhinieri vërtet nuk qet ky. Nuk qet këtu. Ah, mirë, okej. Sepse Pak, tash ana qet a qet pak. shumë pak, shumë shumë. Ah, shumë pak. E, e kisha në këto. A di pse? Labi. A jenë konë? Çeku, ha? Po. Jo, një kuzhi, lab, një kuzhinier i vërtet e përdor këtë ushqime përdor sa ma pak. Sa ma pak. Më kon ma pure. ë, Më, mos e përdor hiç. Pa pastru të. Janë të produkte që ka nevojë. Ola, pa pastru e kemi shtru tavolinën. Ke nevojë. Pa pastru shtru. Aj, po masi, jo mirë me ty. Po juve s'na thirrët kur A është shumë kam mëngjesi. Se jemi gjashtë veta në kuzhinë. Po jo na thirr labi se ne nuk e dim gjithë. Mirëmëngjesi interesi. Me njerëz psajko. Mëngjesi intereksi. Mirëmëngjesi Anis me njerëz. Ani kur ja bëj ke Benita, Albës, ti je psycho. Ti je Edhe o. psycho. Sa sa? Qa psa ka jo lot rolin. Mundësër. Mirë, çdo ditë e kam pastru kuzhinën. Albas, një ditë se ke pastru, Ndërkohë, mos kuzhina gënje. kur ma të merë së konë. Bon appetit, baby. Aren't you one boy? Merci. O zot të merë. S'kemi shti ngujtje. Ba çka dush? Çka, pse as po duket që më ka bëj çka po duan. Jo. A, po është tash e ma. Si kush pa? Po si je? Je i sigurt? Po. As një qe sekund, as një marak s'më kam i dhe që tash. Jo. As edhe një. Jo, Okej, shyqyr. shyqyr bosh. Edhe ti, të lumë goja. Ty atë më s'kam ik nga marak. Jo. Po, një. Travaj se travaj mon ami. Që dhe? S'më ta kallzoj. Po ja nga mëgjes, para se me shtru tavolinën, thrisja gjithmonë njerëzit. S'mundesh mu përla, s'po Që dik, jo me u përla, me të mirë, me qetësi, me dashni. Pa tash unë- Dikush pastron tavolinën, dikush shtron pjata. Krejt ka qenë pastër, kush vetëm dikush qëtu e me la. shtron- Sot tavolina është, Veç prit e vakti, kur të vjen momenti. Po, a? s'po gjej do... E lama, sa e lava? O, hani vlla, mos bëni probleme më gjesh pash zotin. E ke probleme me këtë? Ose këto, jo më në çka dush, Ja hajt. tani. Kur ja kërkon njeriu me qetësi, me dashni, asnjë nuk të kundërshton. O, hajde bre ti merre sahanën, hajde këtu. Do më dra, urdhra. Thanks shumë. Ka gjë, bëf mirë. Thank you. Jo, jo, mjau tha e ban pula. Ja. Po han. E ju boft mirë, guys. Mërvis, përse. Labi për si si është shashtris dje, e falë pak. Dje. Pse ku më karat? Akoma? Mos ta vi, vi ke po. Ju për një me, Karat ku më karat? Delicioza. ku më nxonë keq në gjumë. Speco. Po mirë. Edhe ju ku, Je po merret ju frimën të atë. marrë frymë mirë. Po ka është kuzhinier i mirë. Edhe vesht në tokë në e qi. Por zotin. Shumë mirë ke po. Unë. Unë jam tuta. Edhe më këtu të edhe mu. O la la. Uro, po po. Kam larë. Emrin e ka bubi. Që kjo gjiza besoj që është mirë. Besoj, nuk e di sigurt. Po besoj. Unë do marrë vetëm një spec pra, ha? Po merë këtë gjizë, vallaj mirë. Okej. Ka mundësi dikush një pjesë të bukës me mallan? Këtë pjatën? Kryp të është... Në çaj, çaj, ujë therpi është jam, vjen. Faleminderit. Tavolin, jo. Faleminderit shumë, qa qa. Tavolina është shumë pjesë. Unë nuk mund të ha këtu të kjo tavolina. Sigura? Se pa Unë e lashtë dje kështu. Jo, s- Po vallaj. Vampir, hajde. E më lude. Që na i bane Albës, zos, nuk guxon Alba mulën tavolin pa ulti. Jo, shumë pjesë tavolina. Me vërte, është shtru tavolina pa u pastru nga mbrëmë. Më falë, tavolina Një ka para telefon. vetë, siguron që Nuk mundem. Kush u që mëngjes e ka bo? Ajo duket që që mbrëmë ka Tavolinën qenë. e pes. A e keni pastru mram? Edhe mu po më vjen pes mu fut në kuzhinë, kuzhina që dy ditë as Elsi janë la. Jo, ja la çdo ditë, ama lap do t'ja kujtosh faleminderit, do t'ja kujtosh. Unë sidomos Me Albën, qetësi se me po dashni, asnjëherë. çdo kush dëgjon me Jo, qetësi një me herë, mos dashni. ta më kujt mirë, një herë të Kur sillesh ashpër normal nuk reagojnë njerëzit. Dhe bukë xhet. Ua, A më afron një risk, ti më është. Një dy. kjo gjiza është fenomenal. Ju baft mirë. Edhe pula një. Kjo është me jetë gjatë. E mira të gjithë, edhe të kap për qafe e kur mos në shumë. Lap speci. Amin. Amin inshallah. E që aty ma pa qa? Ja kam zonë vend, të s'mund mund dikën tjetër. Çudi sa bashkë kanë ajo që thotë ha të ushqimi me durë edhe ne ju në tokë. Tash pankohet. A keni parë kinezët si e hajnë me dorë? Apo jo, Alba, pse bjen në kontradikt me veten gjithnjë? Për çfarë? Për çfarë ka pe lajmin kur dalsh? Mëngjes sa sa. Ha? O lab vez ka prapa? Buk. Not. One, Unë, Londrimi. pse? Mas bukës këtë kena me hinë, total. Ales. Ti lajun e int. Ja, unë e laj, s'ka problem. Unë unë Sasa- gatuaj, laj, baj çka dush. Alba, Nuk Toni, pritoj. kush është ala? Fjolla, Si është jepu pak zemër edhe tjerëve me i vunë durët në punë pak. E qysh? A? Ah, jam gjetë. Alarm? Ah, dhe ti e kushin, kam marru. Po me, s'kam problem unë e laj. Gatuaj, laj, gatuaj, laj çdo ditë, s'kam problem. Edhe Alba tha që që që. Është rrini qetë ju në kauç aty pa bërë kurrgjë. Edhe Alba që që. Lutem kontrolloj mikrofonin. Edhe Alba që që. Sasa e njëve, mikrofoni për funksionuar, kime vete? Emrin, Sasa. Specat s'hajnë, krudi. S'janë... Do me kërku një njëherë. Shërat pëlqejnë ajo. Dhe si e bo ti, Alba? Si misafir ku të vinë, edhe taurin nuk ka vend, edhe ti hanë të kuzhinë. Është modhim me gjujt. Për me, për me bo gati, për me shi. Faleminderit Bujrum. Ka të masne, a ka vezë mo? Na, ta kam a vezë? Sa sa dole shumë? Kam bet për nesër, rastisht edhe 7 copa. Po, ti po, do të më hangër prapë. A do më ti ba? Që ky se ka prek? Ta pini kafe Fal. masne. Se ka prek? Hiq. O, çfarë dite? Do djeli prapë. A Dhe merre. Mos mirë. A bëjnë svetina? Jepi atë lutem. Me të flasë. Jo, kështu jo. Fjolla i ban mirë. Me lani këtë afër, mos po menojnë që pi venin sabah. Sot Kosova Au, sot është, sot as, as 5 vetës në shikojnë. Ale mirë. Ha?